Ngjarje tron ditëse në Itali, nëna qëllon djalin e saj të mitur me armë dhe më pas veten. Një ngjarje rënd ka ndodhur në Itali, ku nëna 58 vjeçare ka qëlluar me armë zjarri djalin e saj 15 vjeçar dhe më pas është vetvrar. Ngjarja ndodhi ditën e djeshme në Vago di Lavagno, rreth 10 kilometra larg Veronas, rreth orës 14:30. Sipas prokurorisë, Aleksandra Spiazi ka qëlluar në shtëpi djalin e saj në kokë, i cili mbeti plagosur, por në gjendje shumë të rëndë, ndërsa nëna humbi jetën. Sipas mediave vendase, ajo vuante prej kohësh nga problemet shëndetësore. Në shtëpi ndodheshin vetëm ata të dy. Alarmi u ngrit nga babai të miturit, i cili lajmëroi autoritetet. Fqinjët kanë dëgjuar britma që vinin nga shtëpia, duke vënë re se diçka nuk po shkonte mirë. Më pas u dëgjuan dy të shtëna ku nën e birë ra në tokë. Buri 50 vjeçari i gruas u zbulua se nuk ishte i përfshirë në ngjarjen që tronditi shtetin fqinj. Në vend ngjarje u gjet edhe u sekuestrua një armë, e cila më parë ishte në pronësi të babait të ndjerë të gruas, i cili ka ndruar jetë pak kohë më parë, dhe hetimet për rastin janë duke u zhvilluar.